kanë mos bie civile dhe pastaj bën regji që do flasë filani, do flasë filani, do flasë filani, i ke mashtruar pa e filluar ata që quhesh protest. Me disa kapsolla dhe erdhën arrestuar një 6 student nga Lushnja. Kam hedhë zezën e dy tre ditë për të nxjerrë ata. I morën kot. Kapën e kalis kanë bërë. Kështu që kur ti thua që u ndërzoi Rama, luli me vetën ka 5 vjet që ka zgjuar gazë. Që në shkurt 2019 stan, fal që ndresës tuaj, sot Rama nuk është më kryeminist. Do të pyes tani për disa emra konkret dhe të më thuash çfarë roli kanë. Pra duhet të jesh realist në atë që kërkon, edhe në thirrjen që bën qytetarëve. Po. Unë besoj që sinqeriteti e drejta, ndershmëria kur i drejtohesh drejt për të vlen më shumë se sa çdo mashtrim dhe hipokrizi që çfryhet apo shuhet si vesa para dillit. Cili se, është roli? Unë kam thënë kombëtar çfarë do bëjmë ishte i? Ja ka erdhur me fjalët e mia. Ta kam vjedhur atë pyetje se ja kam bërë gjithë ftuarve. Po pra, siç ka thënë Murizi, kam thënë çfarë do bënit nesër men. Me ishte i, jo me ishte, se ishte do bëhet. Pa, pas kanë pasur planin pra. Sepse shumë pas protestës çfarë ndodhi? Dakord, më dakord, ta mund të kenë shumë plane. Por ky nuk është plan që i fryn ngrejtje sa adrenalinës dhe besushmërisë se qytetarëve opozitar apo zgjënjërve me Ramën për të ardhur tek Partia Demokratike. Nuk besoj që gjithë 507.000 opozitarë dhe 14 majt kishin halli të bësh gazin në kryetar, me që pasa qenë këj plani. As që tallesh Rama apo Linda, se deri tashi kanë thënë parlamenti Rama Linda. As që këta kanë dy javë që janë zgjedhur në postet, janë emëruar, nuk janë zgjedhur. Dhe nuk janë... Ato thonë jemi zgjedhur me votë, jo, jo, vot. Nuk besoj që janë kaq që mirë. Kaq lehtë se të pa fytyrë di që janë por. Aty në 250 veta, se po të ishin dy veta tek për tek edhe mund t'i bleje të dy dhe po 250 veta antar këshillit kombëtar që s'kan votuar. Nuk kanë votuar, janë emëruar. Ë, me votë zgjedh Luciano Boçi, Oert Bylykbashi, Edi Paloka, Flamur Noga, edhe 16 antar tjerë të kryesisë, 5 gra e 5 mëbur. Po bare dhe Gjikmarkaj? Jo, janë të emëruar. E kjo ka qenë reagimi im publik për Këshillin Kombëtar, për çdo demokrat që mos na e ktheni atë që e niset si konservatore apo si vot, na e ktheni në parti konservash edhe parti të emëruarsh. Pra zhvrar gara, po kjo është temë tjetër. Tash çka kanë arrit këta atje? I brëm uj, është tallë Rama me këta. Nëse nuk ulën do t'i morin nga e para, çfarë bani Rama kur këta fshëllenin me Bilbila? Buxheti se kthen dot Rama, mos e meritoj. Kan ikur ato që kanë ikur. Po, po, jo, rregulloria duhet, është hera e parë 34 vite që kalon rregulloria me votat e majorancës. Rregulloria e kuvendit është një farë mënyrë kushtetute e mbrojtshme se si funksionon. Bien dakord si bashk. Patjetër, sepse do të jetë për shfinë për bashkë. Po. Pra, edhe në familje, pa shka se si kanë mosh 18 vjeç fëmit, për gjëra madhore jeti detyruar të pyetësh ata. Shumë e çuditshme është në fakt që janë aq të qetë tani me çfarë ka ndodhur 5 muaj, po. Kjo tregon që ka qenë një mashtrim total i kaosit për cilën kanë ngritur. Besoj unë, ose janë kaq pa fytyrë sa për i karriket qelbët me nerës tyre në 2025, janë gati të poshtrohen për para syrit qytetarit, shqiptar, opozitar, të tjenë të shplarë dhe të bajachën për para gjithë njëri, që nuk njënë me këta, dhe unë që flasë, jo të gjithë më pëlqenë. Soj këtyre më urejnë shumë, por asë ma njënë fara, mos nuk i konsideroj, këta e thjesht frimor lavra. Ta as flasin, vetëm belbëzojnë, as qeshin, vetëm zgërdhien, ku di unë, dorë trokasin kod në hipokrizi, dy javë, as nuk i kam parë që të vinë, të më thonë mu, dhe atyre demokratëve që kanë 75 ditë që vinë atje poshtë në shenjë solidariteti me padrejtsinë që është bërë ndaj qytetarit Berisha, deputetit Berisha dhe kryetarit të grupimit Berisha, janë apo s'janë ta. Biles këta e thash në i media që këta prej dy javësh nuk kanë guxuar të çojnë në listën e antarëve të grupit parlamentar ku Gazi është kryetar. Sepse ky tremet si djalli i Temianit që të fus listë Sali Berishën, Luan Baçin, Flamur Nova dhe Tritan Sheon, katërt parë, nuk e di është Alban apo jo, që u preshtuan nga Gazi dhe Luli në 9 shtator 2021. Pra ky thotë jam kryetari i grupit, po këto s'jan listë të grupit. Ka patur debat. Se ka qenë pjesë e preashtuesve. Dhe unë këtë informacion e kam nga kuvendi. Pra ky qysh ditën e parë, duhet bënte listë të thoshte grupi parlamentar që un jam kryetar, që ava emër si të ketë qef ky. Po. Është vaj dëmrin e vet parë, Gjikmarka e dytë që këta duan autobusin zgjandë. Dhe thot Sali Berisha, Luan Baçi tre. Ti fus këta që janë preashtuar dhe t'ia çoj Lindita Nikollës. Po se ka bëj gjatë till. Ktu s'vjen të mbështes ata demokratë që besojnë që lideri i tyre i është bëj pa drejtësi në emër të organeve të drejtësisë. Ky shan Ramën mas ditën orën 7. Ky ulet me Ramën para ditën 8 mjesit. Dhe që kjo është nuk ngjit. Nuk ngjit dhe pos ngjiti, ti mund thush sa dush që u bëm shumis në numra, por ke hum vlerën.